Gjatë periudhës janar-shtator të këtij viti, në katër terminalet e portit të Durrësit dhe më të madhit në vet, mësohet se janë akostuar 1094 anije dhe tragete. Po ashtu, gjatë kësaj periudhe janë akostuar një kroçer, si dhe 101 jate turistike, bëhet e ditur nga statistikat zyrtare të autoritetit portual të Durrësit. Volumi i mallrave të përpunuar në 9 muaj arrin në 2.828.000 tonë mallra të ndryshëm. Në terminalin perëndimor Lindor së bashku, si dhe atë të kontenierve, janë përpunuar thuajse të njëjtat sasi mallrash, mbi 1.1 milion tonë secili, ndërsa pjesa tjetër, 562.000 tonë, janë përpunuar nga kamionët dhe trailerat me tragete. Gjithashtu, mësohet se në terminalin perëndimor janë përpunuar 206 anije gjithsej, ndërsa në atë lindor 100 anije të tjera. Numri i anijeve të specializuara në terminalin e kontenierve në 9 muaj ka arritur në 133. Ndërkaq, në terminalin e udhëtarve mësohet se janë përpunuar 533 tragete dhe anije.